Virsha për fëmijë. Tri mollët. Unë jam molla rumbullake, faqe kuqe, topolake. Rumbullake jam dhe unë, por e verdh e pjekur shumë. Edhe unë jam motra juaj, më pranoni, jam e pjekur, pasi ngjyrën e kam të gjelbër. Qershia. Jam e vogël rumbullake, jam e shishme për merake. Piqem herët në pranverë, jam e kuqe, nuk kam erë. Më pëlqen e gjithë njerëzia, po më shumë më han fëmia. A e dini se cila jam? Unë qershi emrin e kam. Bubi i vogël. Bubi i vogël, mos lek shumë, se kam kukullë në gjumë. Hum, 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 e ham, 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 kukullë e vogël po më qanë. Bubi i vogël, që të ka gjetur, që më le kukullën pa fjetur? Kukullë e vogël po të mos flerë, nuk rritet as njëherë. Kukulla. Më ka blerë babi një kukullë, është e madhe, shumë e bukur. Ka dy sy, petulla, gojë, di të qesh, të lodroj, të kërcejë qast në qast, por që do që zdi të flas. Macja. Macja vogël, gjban mojmike, lëre lëmshin, mos e luaj, me të gjyshja më bën triko, po e prishe, mas të dua. Pata. Ga, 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 bën pata, blodhi bibat të govata, shih sa bukur po notojnë, vogëlushët i numërojnë, se sa janë, i gjeni vetë, ngrini gishtat shpejt për pjetë. Beni. Beni ditë për ditë, sri pa gjimnastik, doni që të rriteni, doni të kaliteni, bëni gjimnastik, si beni për ditë. Unë tani u rita, mos më laj, se lahen vetë, unë tani u rita, mos më vish, se vishem vetë, unë tani u rita, mos më krih, se krihem vetë, unë tani u rita. O moj mace. O moj mace zemërashkë, se nuk do të lozim bashkë, sa të prek një qik me gisht, ti hedh thojnët e më gërvisht. Ky ariu një ditë vere. Ky ariu një ditë vere i shkoi bletës në koshere. Thashtë të çmallën kushurirë, sa gëzoj që të jesh mirë. Që gëzon e di, tha bleta, më ke mike ortun gjatjeta, veç nuk di, ky mall i zjartë, është për mua a për mjalt. Kopshti yna. Sa me qef që shkoj, unë në kopshtin tim, edukatoren e dëgjoj, kur më jep mësim. Dhe kur shkoj në shtëpi, mbushur me gëzim, por me ndja më ri, prap të kopshti im. Kunadhja me pendë. Kunadhja prap unë ngri ndaj natë, pendë e krahë vurim bi shpinë. Ndroj edhe zën ashtu siç e dim, dhe shkoj në fshat maskuar si pat. Pulave u tha, gjbëni, si jeni, aratë të flini, sonte të shkretën, më zuri nata, jashtë filikat. Besoj se ju ndodhet për mua një shtrat, përgjigjen pak nga pak e jep pula plak. Eja se kemi plot shtretër të lirë, se presim sonte një mysafir, ja ku po vjen, është goxha qen, ku nadhja, spriti, të hapet dera, u zhduk si era. Viti i ri. Jana erdi viti ri, shkëlqen mbredhi plot stoli, plot me lodra i ngarkuar, tërë yjet flakëruar. Lartë në majën, ngjyra ngjyra, të lumbace kaq të fryra. Rrotull mbredhit jemi mbledhur, me gaz vallen për ta hedhur. Viti i vjetër, viti ri. Cili prej jush e dit ka vallë, ç'është ky babagjysh mustaqe bardhë, e flokë dëbor me shkop në dorë? Po kush se di, është viti i vjetër, që çdo fëmijë takon patjetër, e përqafon e përgëzon. Cili prej jush e njeh e di, një vogëlush që vjen në shi, e di gjithkush, është viti i ri. Për të ne bëjmë një festë të madhe, këndojmë këngë e hedhim valle, se vit për vit më shumë na rritë.